Komisioni i Sigurisë ka zhvilluar një seancë dëgjimore me ministrin e Brendshme Albana Koçiu në lidhje me situatën aktuale të sigurisë në vend. Gjatë kësaj mbledhjeje, deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka ka hedhur akuza të forta ndaj kupolës drejtuese të policisë së shtetit. Sipas Nokës, Ilir Proda dhe Neritan Allbati janë emëruar nga kartelet e drogës në vend. Jemi vetmi vend ku dy drejtuesit kryesor të policisë së shtetit i caktojnë kartelet. Përkatësisht, Ilir Proda, drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, është emërtesë e Suel Qelës. Neritan Allbati, nëndrejtori për krimin e organizuar, është emërtesë e kartelit Troplini. Brenda policisë po të bisedoni, po të shifni, do dëgjoni edhe pagesa mujore. Flitet për pagesa mujore që këta zotrinj marrin nga kartelet për të shërbyer. Ndërsa deputeti Klevis Balliu foli në lidhje me 3 ngjarjet e 28 tetorit, ku brenda 120 minutash 3 persona humbën jetën pasi u qelluan me thik, por sipas ministres Koçiu, këto ngjarje nuk mund të prekin punën e policisë, pasi është e pamundur t'i parandalosh. Datën 28 nëntor, për 120 minuta, 3 vrasje. Mendoj që mund të jetë dhe rekord. 3 krime, 3 histori tragjike që nuk janë vrasje mafioze, për fat keq janë ngjarje të pashmangshme. Unë nuk besoj se ka në një vend të botës ku polici rrin guzhin për të parandaluar që djali të godas babain me thikën e bukës, apo në një vend të botës ku polici rri brenda në kuzhinën e restorantit për të parandaluar picierin të godas me thikë kuzhinjerin. Janë absolutisht ngjarje tragjike, por për të cilat nuk implikohet puna e policisë së shtetit. Ministra e Brendshme Albana Koçiu foli dhe për aksionin për ndalimin e monopatinave. Ai tha se këto mjete nuk mund të lëvizin pa një legjislacion që rregullon mënyrën se si duhet të përdoren, ndërsa tha se ka një legjislacion që lejon bllokimin e tyre.